Balina bën gafën live, shikimi i Arber Hajdarit është epik. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Balina Bodinaku dhe Arber Hajdari janë dy opinionistët e këti edicioni në Big Brother VIP që prej 4 muajsh. Të dy kanë bajtur qëndrimin e tyre lidhur me të gjitha situatat brenda shtëpis, ku edhe ka pasur përplasje me banorët apo reagime në rjet. Mirë po Balina nuk ka shpëtuar as gafave, të cilat janë të pritshme gjatë një transmitimi live. Së fundmi në rjet po qarkullon një video e sajt teksa thot, çfarë do të korrësh, do mbjellësh, ishte ky lapsusi i Balinës i cili tërhoqi vëmendjen edhe të Arbrit. Por ajo që tërheq vëmendje në shikimi që Arbri ka bërë Balinës, ku duket se nuk i beson dot asaj që po dëgjon. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.